Muajin e të cilin gjendemi është një muaj shumë i veçantë në fakt për të gjithë komunitetin musliman në vendin tonë dhe jo vetëm, pasi kemi të bëjmë me muajin e shenjtë të Ramazanit. Sigurisht që agjërusit ka nisur numrimin mbrapsht, sepse nesër fillojnë 10 ditët e fundit të këtij muaji, të cilët mbartin gjithashtu një vlerë shumë të madhe. Ne do të ndalemi për të njohur më konkretisht me specifike në këtyre ditëve, por duke diskutuar edhe për natën më të rëndësishme që është nata e Kadrit. Dhe dua të prezantoj të ftuarin që kam në studio, është Imam Aurel Senja. Mirëmëngjes dhe mirë se erdhët. Mirëmëngjes, mirë se u gjeta. Agjërim të lehtë pranuar, fillimisht. Faleminderit për gjithë besimtarët. Si po ecën në fakt? Mirë. Po ecën shumë shpejt, faktikisht muaj i Ramazanit, dhe ja tani po fillojmë edhe numërimin mbrapsht, duke u futur në prag të 10 ditëshit apo 10 nesërit të fundit muajit të Ramazan. Ka kaluar shumë mirë, edhe koha ka qenë në favorin ton, edhe agjërimi ka qenë i lehtë, ka pas goxha atmosferë pjesa e Ramazanit me agjërimin, me iftaret, me faljen e namazeve në grup, me projektet e bamirësisë, me çdo gjë ka kaluar shumë mirë. Dhe tani që ka nisur numërimi mbrapsht, çfarë ndjesish keni përgjithsisht? Tani ka disa ndjesi, njëra ndjesi në fakt është ajo e keqardhjes, sepse po përfundon edhe në fakt ndoshta më shpejt se çe pret njeriu që ai të përfundojë, por sigurisht është edhe dëshira, është entuziazmi që Zoti ta ketë pranuar agjërimin tonë dhe gjitha punët që ne kemi bërë në muajin e Ramazanit. Megjithatë, edhe pse janë ditët e fundit, janë gjithashtu shumë të rëndësishme. Evidentojmë pak sa arsyen pse? Në fakt tani jemi në pjesën më të rëndësishme, le të themi, të muajit të Ramazanit, edhe pse çdo ditë edhe çdo natë e muajit të Ramazanit është e rëndësishme, por tani pothuajse jemi në atë finalen e madhe në 10 ditën e fundit të muajit të Ramazan, kur në një farë mënyrë ne duhet që këto ditë të mbetura t'i kalojmë në një formë sa më të mirë, sepse tani është fundi. Nëse do të kemi mundësi të shfrytëzojmë diçka nga këto ditë të këtij muaji të begat të Ramazanit, atëherë do t'i shfrytëzojmë. Por gjithashtu dhe për vetë specifikën që vetë edhe profeti Muhammed a.s. paqja qofë mbi të, kur vinte 10 ditë që i fundit muajit Ramazan, pra pavarësi se a ishte një njëri që e adhuron të Zotin gjatë gjithë kohës, sidomos në muajin e Ramazanit, por kur vinte kjo 10 ditësh kishte edhe një rritje edhe më të madhe, pra kjo ndoshta edhe nuk mund të imaginohet nga ana jonë se sa shumë ai e adhuron të Zotin, falej, lutej, jep të lëmosh, sepse ishte pikërish 10 ditëshi apo 10 netëshi i fundit, ku ndoshta ajo arsye kryesore është sepse kërkohet nata e madhe e Kadrit, pikërish në këtë 10 ditësh. Do të flasim edhe për rëndësinë e natës së Kadrit, por përqendrojmë pak për tek sjellja që duhet ketë besimtari për gjatë këtyre ditëve. Atëherë, cila do të ishte e duhura? Fillimisht ne duhet bëjmë një përgatitje shumë të mirë për të pritur këto 10 ditë. Dhe gjëja e parë që se si mund të përgatitemi është duke njohur vlerën dhe rëndësinë e këtyre 10 ditëve të fundit dhe më pas duke ditur se cilat janë disa nga punët ose nga veprat që ne mund të bëjmë për t'i kaluar ato në një formë më të mirë. Pra e para gjë duhet ta dim se meqense është fundi i muajit të Ramazanit, ne duhet përpiqemi që të marrim sa më shumë fryte nga këto ditë të mbetura. Pra nëse kemi punë ose vepra ose cilësi që ndoshta si kemi ndryshuar dot tek vetja në 20 ditën e parë, atëherë duhet përpiqemi sepse ende ka kohë. Pra ende ka shpresë për çdo person i cili dëshiron që të arrijë diçka tek vetja. Pra 20 ditë i parë i muajit begat i Ramazanit thuaj se ishte një lloj përgatitje për të futur në këtë 10 ditësh në një farë mënyrë, sepse 20 ditë ne e mësuam trupin ton me agjërim, tjetër, me një regjim tjetër, me një program pothuajse, sepse në Ramazan çdo gjë ndryshon, atëherë në këtë 10 ditësh ne duhet të rizgjohemi edhe një herë. Dhe në fakt është prej mëshirës së madhe të Zotit, sepse ndoshta edhe jemi lodhur pak. Kur vjen mesi i muajit të Ramazan, dhe me të drejtë, sepse ndryshimi i regjimit, pa diskutim, mund të na sjellë edhe një lloj lodhje. Ndryshimi i regjimit, domethënë edhe ditët nuk janë faktikisht të pakta, edhe trupi në një farë mënyrë edhe mund të lodhet pak edhe nga aspekti psikologjik dhe sërish na vjen një lloj rikujtimi që shikoni se tani akoma nuk ka mbaruar, pra është një lloj më pak për ta finalizuar si rrugtim. Ka dhe pak për ta finalizuar dhe në fakt është pjesa më e rëndësishme. Pra nëse është kjo pjesa që nuk duhet humbur. Nëse kemi humbur diçka nga ditët e kaluara, në rregull, ajo tani ka kaluar, por të paktën këtë 10 ditësh të fundit duhet ta shfrytëzojmë maksimalisht. Në çë mënyrë? Atëherë, në çfarë mund të bëhet tjetër nga gjithë besimtarët musliman? Çdo kush mund të përfitojë nga 10 ditësh i fundit të Ramazanit, pavarësisht se është apo jo agjërues, sigurisht për pjesën e besimtarëve, ata vazhdojnë po njësoj me adhurimet kryesore, siç është agjërimi, siç është falja e namazeve ditore apo edhe falja e namazit
të natës që falet në xhami, e cila është specifik vetëm për muajin e begatit Ramazanit, por çdo njeri mund të ndërtojë një plan program për veten e tij, në bazë të asaj që ai sheh në jetën e tij dhe në bazë të mundësive që ai ka. Për shembull, ka shumë për njerëzve që zgjedhin që të agjërojnë, për shembull disa nga këto ditët e fundit, ose specifikisht pyesin se kur është nata e kadrit, në mënyrë që të paktën atë ditë të agjërojnë edhe persona që ndoshta ditët e tjera nuk i kanë agjëruar. Por gjithashtu përveç kësaj, domethënë përveç pjesës së punëve të mira ose adhurimeve që mund të jetë agjërimi, që është kryesor për këtë muaj në fakt, mund të jetë lutja, mund të jetë pendesa tek Zoti, sepse jemi në muajin e faljes, në muajin e mëshirës, dhe sidomos në këto 10 ditë apo sidomos në natën e kadrit, kur është një natë që thuajse është e barazvlefshme në një farë mënyrë me të gjithë muajin. Pra të gjitha thënjet profetike që janë për muajin, për shembull, i mirë është ai person që i vjen Ramazani dhe nuk pastrohet nga gjunahet, e njëjta që vlen edhe për natën e kadrit. Pra i mirë është ai person që privohet nga mirësia e kësaj nate. Ose në një hadith, në një fjalë tjetër profetike, ai thotë që kush agjëron Ramazanin, i falen të gjitha gjunahet, dhe në një hadith tjetër ai thotë që kush qëndron zgjuar në natën e kadrit, pra duke u falur, duke u lutur, duke bërë pendes, duke lexuar ndonjë gjë, pra duke bërë atë vet reflektimin, atë njeriu sërish i falen gabimet. Pra muaji i Ramazanit, edhe specifikisht 10 ditësh i fundit, duhet të jetë një 10 ditësh kur ne të mundohemi që disa angazhime të tepërta që mund t'i kemi në përditshmërinë tonë, edhe t'i lëmë për një farë kohë, sepse ka diçka që është më e rëndësishme. Edhe kjo gjë e më rëndësishme është pikërisht përqendrimi në pjesën e adhurimit, përqendrimi në pjesën e meditimit apo reflektimit, përqendrimi në pjesën se çfarë mund të ndryshojë për mirë, sepse mundësi më të artë se Ramazani dhe se këto ditë ne nuk mund të gjejmë. Pra gjithsecili për nesh aktualisht duhet të kishte identifikuar një vesë, dy vese që i ka në atë përditshmërinë e tij dhe ta shikonte Ramazanin dhe specifikisht agjërimin si një mundësi që në vend të një vesi të shtonte një virtyt apo një cilësi të mirë. Dhe mund ta shikoj akoma. Mund ta shikoj akoma. Por deri më tani flasim për kategorinë tjetër që kanë menduar, ok, është një periudhë relativisht e gjatë, kanë shumë ngarkesë kur referohemi punës, përditshmërisë së tyre, aktiviteteve në tërësi. Është edhe një mundësi e fundit dhe është ky 10 ditë që fillon kur? Nesër? 10 ditë që fillon nesër në mbrëmje. Nesër në mbrëmje. Fillon 10 ditë e fundit. Dhe duke reflektuar pikërisht për këto, le të themi veset, mund të konsiderojmë si të tilla, mund të ndryshojnë sjellje, mund të ndryshojnë regjimin, ashtu siç ne specifikuam, me qëllim që të përfitojnë nga mirësitë e këtij muaji. Por çfarë duhet të ndryshojë në raport me njerëzit e tjerë? Në raport me njerëzit e tjerë. Ja, pak tek sjellja. Patjetër, domethënë, edhe kjo është kryefjalë e muajit Ramazanit dhe agjërimit, është pikërisht sjellja. Ne e dimë në shumë thënie që nuk ka vlerë agjërimi i personit i cili vazhdon po me të njëjtën sjellje negative, që mund të jetë gënjeshtra, mund të jetë shpifja, mund të jetë përgojimi ose marrja me punë që nuk janë tashëthemet që shpeshherë domethënë i hasim tek njerëzit. Pra vetë agjërimi ose Ramazani na rikujton që të fokusohemi te diçka që është më rëndësishme. Dhe kjo gjë është pikërisht si ne e quajmë qëllimi i krijimit, pra qëllimi i ekzistencës, sepse jemi në këtë botë dhe gjithashtu cilat janë gjërat më të rëndësishme që duhet të jenë prioriteti ynë. Dhe sigurisht sjellja është diçka shumë e rëndësishme në fen islame, diçka që vlerësohet shumë. Pra njerëzit në një thënie profetike për shembull thuhet që personi që ka moral të mirë ose që ka edukat kundrejt njerëzve të tjerë, ai arrin gradën e agjëruesit dhe atij që falet gjatë natës. Pra vetëm me këtë, sepse sjellja fatikisht mund të duket e lehtë, por njeriu gjatë ditë kohës provokohet. Në fakt pra, nuk është duhet e lehtë. Por nga që nuk është e lehtë, sepse ka një vlerë kaq të madhe. Me njerëz të ndryshëm. Sigurisht edhe ata që agjërojnë janë të ndryshëm, çka do thotë kanë instinkte, kanë impulse, varet nga karakteri, personaliteti dhe ndaj mund të sugjerojmë ndonjë gjë, ndonjë këshill si mundet të sillen pikërisht në momentet kur hasen me provokime nga persona të tjerë në mjedisin nga më të ndryshme. Në fakt për çdo gjë ka një përgjigje dhe ka një zgjidhje, sepse vetë agjërimi është një lloj disipline. Pra përveç disiplinës së ushqimit dhe të pijes, ne jemi shumë kujdesshëm që të mos konsumojmë diçka sepse na e prish, po themi, agjërimin, por edhe në aspektin e asaj që ne i monitorojmë me shumë kujdes fjalët edhe veprimet tona. Për shembull, në një thënie profetike flitet edhe për këtë pjesë. Pra nëse dikush vjen edhe të provokon, po themi, ose kërkon që të hyjë në debat apo të diskutojë, apo ndonjëherë edhe të ofendojë, çfarë duhet, si duhet të reagosh ndaj këtij personi? Dhe thuhet që duhet të thuash që
o Zot, unë jam agjërueshëm. Pra, o Zot, më ndimo që ta përmbush këtë adhurim, këtë qëllim që unë i kam vendosur vetes, pra duke i treguar dhe personin që shiko, se unë jam në një gjendje discipline. Pra, unë jam duke u përpjekur që ta ruaj veten nga sjelljet e tilla që janë të panevojshme dhe veç se sjellin dëm. Kështu që përveç pjesës ushqimit dhe pijes, ne duhet të jemi shumë të kujdesshëm edhe për fjalët, edhe për veprimet tona, dhe gjithmonë duhet të jemi sa më të përmbajtur. Sa të jetë mundësia, ne duhet të jemi të përmbajtur dhe ta dimë që kjo i shton vlerë agjërimit ton. Pra ka diçka që quhet agjërimi i jashtëm, por ka diçka që quhet edhe agjërimi i brendshëm, sepse agjërimi në fakt është një adhurim sekret. Midis robit edhe Zotit të ti, mes njëriut edhe Zotit të ti, pra askush nga ne nuk e di se kush është duke agjëruar dhe kush nuk është duke agjëruar. Por besimtari në këtë muaj, a i zhvillon edhe atë cilësin e sinceritetit, cilësin e pastërtis. Dhe vetë begatia e këti muaj në ndimon që ne t'jemi më të përmbajtur dhe shumë më të kufizuar në sjellje tona, pavarësisht se çfarë karakteri kemi, sigurisht që çdo agjërues mund ta thotë diçka të tillë, mund ta pohojë diçka të tillë që agjërimi e ndihmon që ai të ndryshojë disa sjellje. Por sfida është se çfarë do të bëjmë edhe pas muajit të Ramazanit. Ktu doja të di. A do të jemi në gjendje? Se okay, ne mund ta kontrollojmë veten për një periudhë të caktuar kohë, meqense jemi tërkohës me atë idenë që jemi agjërueshëm, tashmë kanë kaluar 20 ditët e para dhe natyrisht jemi mësuar disi me maturinë, me durimin që duhet tregojmë. Por a duhet të jetë kjo një gjë që duhet të ndodhë edhe në vjemsi, pra edhe pas përfundimit të muajit të Ramazanit? Në fakt qëllimi i Ramazanit dhe agjërimit është që këto ndryshime të shtrihen edhe përgjatë vitit. Pra Zoti na e sjell një dhuratë të tillë, një muaj mësim, një muaj përgatitje, një muaj trajnim në mënyrë që ne këto sjellje të shtrim edhe përgjatë vitit. Pra nëse ne kur jemi duke agjëruar ose kur jemi në Ramazan, vëmre, po themi që nëse ne lidhemi më shumë me Zotin, nëse ne i ndryshojmë disa sjellje të caktuara, atëherë do të ndihemi më mirë me veten, do të jemi më të lumtur. Dhe Zoti, si thua, na zbulon disa shije se çfarë do të thotë të lidhesh me të dhe çfarë do të thotë të ndryshosh sjelljen tënde, të ndryshosh qasjen tënde ndaj jetës. Atëherë ne duke marr këtë fryt të Ramazanit, kemi pse jo, pse mos ta shtrim edhe jashtë Ramazanit. Ne e dimë që këtu qëndron e mira, ne e dimë që këtu qëndron e bukura, atëherë pse jo ne të vazhdojmë edhe jashtë Ramazanit. Sepse ashtu siç thonë edhe shkencat e ndryshme apo edhe psikologjia që njeriu i duhet një kohë të caktuar që nëse ai e praktikon një sjellje, pra nëse ne do praktikojmë durimin, do praktikojmë maturinë, do praktikojmë bamirësinë, do praktikojmë sinqeritetin për 30 ditë, saç është muaj i Ramazanit. Atëherë bëhet e natyrshme, edhe njeriu nuk ndjen më asnjë lloj sforcimi në praktikimin e atyre gjërave. Kështu që do të ishte udhës që Ramazanin ta shikonim në këtë lloj qasje, që ky muaj ka ardhur për të ndryshuar vitin tim dhe në fakt ka ardhur për të ndryshuar jetën time. Sepse nëse do ta lidhim të kufizuar vetëm në një nat kadri, vetëm në 30 ditë, atëherë nuk do të përmbushej qëllimi i Ramazanit. Okay, mirë që e shpjeguam. Ndërkohë, ndalemi edhe tek momenti kur një person ka reaguar. Pra, okay, është përpjekur të tregohet i matur, por sigurisht përditshmëria bën të veten, komunikimi me njerëzit gjithashtu ndikon dhe ka reaguar. A prishet agjërimi në një situatë të tillë? Jo, agjërimi absolutisht që nuk prishet, sepse dihen mirë gjërat që e prishin apo e cënojnë agjërimin, kurse gjërat e tjera që ne flasim janë thjesht synime të larta që njeriu duhet t'ia vendos vetes. Pra duke u përpjekur që ti arrija të gjëra, por nuk është se ato e prishin agjërimin. Në rregull, ka pas njerëz që kanë qenë shumë të devotshëm dhe kanë bërë qëndrime si gënjeshtra apo shpifje apo thashë themet e prishin agjërimin, por në fakt e kanë pas për atë që përmenda pak më parë që ka qenë ai dimensioni i brendshëm i agjërimit. Pra secili në fakt është synimi i tij real, qëllimi i madh, që është pikërisht ajo kultivimi i devotshmërisë tek ne. Ne e quajmë devotshmëri dhe të gjitha këto cilësitë e bukura që ne përmendëm, ato përfshihen pikërisht vetëm tek një fjalë vet, përmbledhen tek fjala devotshmëri. Agjërimi nuk prishet sigurisht, por duhet ta dimë që edhe këto sjellje janë pjesë të agjërimit dhe ato vetëse e zbukurojnë dhe ne do dalim më të fituar nëse kujdesemi. Pra për sa kohë, sepse këtu është e gjithë thelbi, ndoshta i bisedës ose i kësaj pyetje, për sa kohë ne në Ramazan braktisim diçka që në kushte normale ne e kemi të domosdoshme. Pra është etike, pjesa e ushqimit, pjesa e pijes, atëherë është më lehtë. Atëherë është më lehtë që ne të braktisim atë që është e panevojshme.
Okay. Që në fakt është tashe themi, është përgojimi, është gënjeshtra, mashtrimi, apo sjellën ndonjëherë që janë të panevojshme. Domethënë kjo është prap është sërish një lloj psikologjie që shikoj, ti po braktis atë që e ke të domozoshme, atëherë nuk është më udhës që ti të braktisësh diçka që është e panevojshme për ty. Eksakt. Tani ndalemi tek nata e kadrit. E para pse konsiderohet nata më rëndësishme, pra flasim disi për simbolikën e kësaj nate dhe mbi të gjitha cilët janë përfitime që mund të marrim nga kjo natë. Fakt gjë më rëndësishme që mund të flasim sot është pikërisht nata e kadrit, exact. Sepse ajo ka është nata më e madhe e vitit. Ka një vlerë të jashtëzakonshme, një vlerë aq të madhe sa që ndoshta nuk mund të përfshihet apo të përshkruhet me numra. Edhe pse Zoti na thot në Kur'an në fjalën e Tij të shenjtë që nata e kadrit është më e vlefshme, më e mirë se sa 1000 muaj. Kjo natë ka marrë një vlerë të jashtëzakonshme sepse është pikërisht nata kur Zoti filloi të shpallte fjalën e Tij të fundit profetit Muhammed, paqja dhe bekimet e Zotit qofshin mbi të, pikërisht Kur'anin. Pra një nga rëndësitë, një pjesë e rëndësishme e kësaj nate, një specifikë e madhe, është sepse në të filloi edhe një herë komunikimi mes Zotit edhe njerëzve për t'i drejtuar, për t'i uzuar ata në rrugën e Tij. Kjo natë është e rëndësishme sepse ne sa herë çdo vit që vjen nata e kadrit, ne pothuajse mund shtojmë një vit, do të them fal, një jetë nga jeta jon. Pra mund të shtojmë një jetë jetës son ose vitit ton, sepse kur themi është më e vlefshme se 1000 muaj, atëherë do të thotë se i bie diku te 83.3 vite minimalisht që mund të jetë vlera e kësaj nate. Dhe nuk është e vështirë që njeriu të arrijë ta përfitojë këtë natë ose të përfitojë nga ajo natë, sepse Zoti e dërgoi për të mirën e njerëzve. Domethënë, nëse jeta jonë është relativisht e shkurtër, ne mund ta zgjerojmë atë mirësin, atë begatin e natë, e jetës sonë, vetëm në sajtë të një natë e të vetme. Në qofë se ne e kërkojmë atë natë e para, sepse edhe pse është përhapur mendimi që ajo është nata 27, dhe në fakt ka disa argumente për këtë gjë, pra mundësia më madhe është që ajo tjetë nata 27. Nuk mund të themi eksaktësisht që është nata 27. Pse nuk e themi eksaktësisht? Ajo gjendet në 10 netët e fundit muajit Ramazan, por nuk është treguar eksakte se kur është ajo natë. E kuptoj. Pra ka disa mendime dhe kryesisht se ajo tani un kam dëgjuar që është data 27. Ajo kërkohet në netët teke kryesisht. Pra mundësitë më të mëdha është që jetë nata 25, nata 27 ose nata 29. Mes tyre tre netëve ajo që ka mundësinë më të madhe të jetë nata e kadrit është pikërisht nata 27. Dhe domethënë motivi për ta gjetur këtë natë është aq i madh saqë njerëzit e kërkojnë atë në të gjitha netët. Sepse nëse ti do të jesh aty gati, domethënë zgjuar, pra zgjuar shpirtërisht për të kërkuar këtë natë, kurdo qoftë ajo njeriu që ka qenë në gatishmëri, pra ka qenë i gatshëm me adhurimet e tij, me lutjen e tij, me çfarëdo lloj mënyre që ai e ndjen që të lidhet me Zotin nëpërmjet adhurimeve që ai na ka treguar, nga ato që përmendëm. Atëherë ai do ta gjej se kur është ajo natë. Pra po të mendosh një natë e barazvlefshme ose më tepër se 83 vite, më shumë se sa 1000 muaj, atëherë kush do të donte që ta humbte këtë mundësi? Secili për nesh duhet të përpiqet që ta kërkojë ta gjejë këtë natë. Një nga punët më të rëndësishme që mund të bëhen në natën e kadrit, siç na mëson edhe profeti Muhammed, paqja dhe bekimet e Zotit qofshin mbi të, është pikërisht edhe pendesa, kërkimi i faljes, sepse është kryefjala e kësaj nate është falja, është mëshira, është pranimi i punëve të mira. Pra ai që qëndron natën, zgjuar në natën e kadrit, atij i pastrohen të gjitha gabimet, të gjitha mëkatet. Kush nuk do donte që të pastrohet edhe një herë nga ana shpirtërore? Sepse agjërimi këtë ka si të rëndësishme, qoftë pastrimin fizik, por qoftë edhe pastrimin tonë shpirtëror. Pra një natë e madhe kur në të zbriti Kur'ani, një natë e madhe që është më e vlefshme se sa 1000 muaj, që nuk ka natë tjetër më të rëndësishme se nata e kadrit, dhe si thua, vetëm një njerëz që nuk dëshiron as pak ndoshta të mirën ose ndryshimin tek vetja, do të ishte neglizhent ndaj kësaj nate. Pra po na dhurohet një mirësi, një dhuratë kaq e madhe, atëherë le të përpiqemi që qoftë në format më minimale, sepse mëshira e Zotit është e madhe. Pra qoftë edhe pak minuta në këto net, sikur ne tulemi dhe të përpiqemi të bëjmë diçka, atëherë ndoshta do ta marrim atë shpërblimin e plot që ka kjo natë.
E kuptova. Dhe mirë që e sqaruam edhe pjesën e datës, sepse në fakt ishte një nga elementët që do doja të tregtonim, por besoj përgjigja është e qartë për gjithë ata që pyesin, nga që ka një kategori njerëzish të cilët për arsye nga më të ndryshmet nuk mund të agjërojnë për gjithë muajit, nuk mund të agjërojnë të gjitha ditët e fundit të Ramazanit, pra i referohem 10 ditëve të fundit, ama pyesin vazhdimisht kur është nata e kadrit. Atëherë, si që e përmendëm, pra në qofë se njëriu nuk ka asë një lojë mundësie për verse të zgjedhë një datë caktuar, për shkak të angazhimeve apo rastave të ndryshme, atëherë, si pas kalendarit, përcaktohet nata e 27 e muajt Ramazan, që mundësia më madhe është që tjetë pikërisht në këtë natë, e cila korespondon pikërisht me ditën e mërkur, ose mos gaboj, me datën 27 prill. Përsa i përket ti Ramazani, por gjithsesi do të ketë besoj njoftime dhe programet mjaftueshme edhe në media sociale, edhe ne do të arsyojmë sistematikisht, patjetër, që njerëzit do të informohen se kur mund të jetë ajo natë. Është e rëndësishme. Një mesazh të fundit për t'ju dhënë të gjithë besimtarëve musliman që na ndjekin në këto momente, këshilla. Atëherë, mesazhi i fundit është që të mos e humbim kurajon, sepse jemi në pjesën më të rëndësishme të muajit begat Ramazanit. Le të përgatitemi, le të rizgjohemi edhe një herë shpirtërisht, le të ja mbushim mendjen vetes që tani jemi pikërisht në atë finalen e madhe të maratonës, dhe në fakt i fituar dela ai që nuk dorëzohet deri në fund, sepse kjo është, si thua, ajo pjesa vendimtare e muajit. Meqense kanë ngelur pak ditë edhe pak net, atëherë le të përpiqemi që të marrim sa më shumë nga kjo atmosferë e begat e Ramazanit, duke synuar pastrimin ton shpirtëror, duke synuar ndryshime sa më të vogla. Sepse ndryshimet e mëdha vinë nga ndryshimet e vogla. Pra duhet t'ja fillojmë nga diku. Gjithashtu në këto ditë dhe këto net, le të kufizojmë pak nga angazhimet tona, ajsa të mundemi, duke bërë edhe një lloj sakrifice më shumë, sepse ajo që duhet bërë në këto ditë dhe në këto net është pikërisht sakrifica. Dhe gjithashtu le të jemi mes një gjendje frike edhe shpresë. Gjendja e frikës edhe shpresës do të thotë kjo, që ne nuk jemi të sigurt që Zoti i ka pranuar punën tona, duke patur parasysh se mund kemi bërë edhe ndonjë gabim, meqense jemi edhe njerëz, por edhe shpresa është në mënyrë paqëllimshme. Por edhe shpresa është që Zoti me mëshirën dhe bujarinë e Tij ti ket pranuar punën tona pavarësisht mangësive që kanë ato. Gjithashtu le të jemi gjithmonë optimist edhe shpresë plot që Zoti do të na i pastrojë gabimet tona, do të na i pranojë adhurimet tona dhe do të na jap fuqinë që ta çojmë deri në fund këtë adhurim kaq të rëndësishëm që është edhe agjërimi.